Përshëndetje miq. Mirëseerdhët përsëri në kanalin tim Fatjon Skitchen. Sot do të përgatisim diçka shumë të shpejtë edhe të thjeshtë për mëngjes. Ajde, afroni. Vetëm thjesht na duhen bukë, edhe bukë për tost, vezë, vaj, edhe normale krip. Edhe normale diçka për ta gatuar. Tani, do të hapim. Sobë. Të kesh kujdes. Mi që patëm një defekt me stofën, por do e bëjmë në një mënyrë më ndryshe. Do ta bëjmë në furrë. Vetëm thjesht prisnim. Okej. Okay. Kikë së pari, duhet që të hedhim vaj. Po jo shumë. Do marim 2 feta bukë. Edhe do e heqim pjesën e mezit të bukës. Në këtë lloj mënyre. E do e vendosim këtu. Po e njëta gjë, do bëhet edhe me dy fetat e tjera. Do marrim vezët, do t'i hedhim në mes të bukës. Kaçka val mund t'i hidhni sa të dëshironi. Edhe mund t'i përdorni kaçka val të ndryshëm. Dhe do i fusim. Paktën 100 grad për 10 minuta. Tani vetëm thjesht të presim miq. Miq, sot patëm shumë probleme, si me sopën edhe me furrën. Sepse kur po e ndisnim furrën, po fikeshin drita. Edhe normale që do ishte një mëngjes shumë i thjeshtë edhe shumë i shpejtë, por ajo bëheshe në sobë me zjarë, por nga që nuk puna punote e bëmë në furë, edhe normale që ndodhën shumë probleme. Edhe në mori pak më shumë kohë se që duhej, duhet ishte shpejtë, por në mori shumë kohë. Por, tashmë është gati. Mirë pra miq, kjo ishte videoja për sot. Mos harroni që të bëni like edhe subscribe në kanalin tim. Edhe ju lutem më ndihmoni që të vëmë deri në 500 subscriber. Edhe mos harroni videot që unë kam për më përpara. Kliko këtu për të parë videon që unë kam bërë për
këtë pikur mishin me ekur rrodhash. Në kjo videoja tjetër, kur kam bërë një kek me Oreo. Mirë, miru pafshim ish dhe shihemi në video tjetër.